Viti i ri akademik ka nisur ditën e sotme ndryshe nga herët e tjera. Studentët janë kthyer protestave për shkak të premtimeve të pambajtura nga qeveria. Ata janë zhvendosur përpara Ministrisë së Arsimit teksa kanë ngritur banderolën në të cilën shkruhej nuk mbulohet ligji me pakt. Viti i ri akademik ka nisur me shqetësime të vjetra për të shprehur pak kënaqësinë ndaj paktit për universitetin që sipas studentëve nuk u ka dhënë përgjigje kërkesave të parashtruara vitin e kaluar. Ata organizuan një protestë simbolike përpara Ministrisë së Arsimit, protestë që nuk do të jetë e fundit. Paktin e ndërmarr nga qeveria e cilësojnë të të shtuar, pasi ende nuk ka ndier asnjë efekt të tij. Po ashtu, karta e studentit nuk u ka ofruar ulje të kostove në ato shërbime që rëndojnë më tepër buxhetin e tyre. Ata mbajnë në duar pankarta me mbishkrime, ndërsa kanë shkruar në muret e jashtme rrethuese të ministrisë: "Duam kushte, duam dije, jo pallavra e qeverisë." Ata thonë se nuk është e vërtetë se qeveria ka ulur tarifat apo përfitimet nga karta e studentit. Ky vit akademik nuk është si të tjerët. Ai vjen pas vitit që shënoi protestën më mbreslënëse të 30 viteve të fundit. Ky vit do të shënoi fillimin e një jete të re për studentët e universiteteve publike, sepse të gjithë ne do të rrëzojmë ligjin pamkeq për arsimin e lartë. Betejë jon nuk do të jetë më e lehtë. Qeveria ka ndërtuar arsenalin e saj të gënjeshtrave duke pretenduar në mënyrë të gënjeshtër se ka përgjysmuar tarifat, se ka krijuar kartën studentore dhe se u ka dhënë drejtim shqetësimeve të studentëve. Tarifat e bachelorit janë ulur vetëm për një pjesë, gjithnjë e më të vogël studentësh. Tarifat e masterit nuk janë ulur pothuajse për asnjë student dhe vijojnë të mbeten nga më të lartat në Europë. Sa kohë të mbetet në fuqi ligji arsimit të lartë, tarifat mund të ngrihen në çdo moment për shkak të financimit nga shteti të universiteteve private. Karta e studentit, më shumë se sociale, është kartë elektorale. Ajo ofron shërbime vetëm në rafshin e muzeve dhe asnjë ndihmë sa i përket qerave, ushqimeve, rrobave, librave, telefonisë dhe transportit ndër qytetas. Këtë vit akademik u ulën për herë të parë në auditorit e universiteteve 19.200 student, afro 3.000 më pak krahasuar me një vit më parë.